Në fakt e kam një pytje që dua ta ngacmoj pak gramozin. Sipas jush, cili është gabimi më i madh që ka bërë Agim Ademi rreth udhëheqjes së Federatës së Futbollit të Kosovës? Gabimi më i madh. Do shtaj ka largu njerëz të sportit. Nuk kisha pas qef shumë me u lëshu në këtë temë, sepse është temë... Nuk është besoj vendi për të hyrë në detaje, por... Kjo është si pas me e gabimit të cilën e ka bua, po... Okej, edhe nesë po të ngacmojmë më tutje, sepse tregon... dhjem historinë... Jo, shumë thjesht, e ardhmja na tregon nëse ka pas drejt apo jo. Nëse do të duhej, ta përshkruani të kombëtaren e Kosovës në një shtet të huaj, me cilën fjali do ta përshkruaje? Entuziaste. Entuziaste? Okej, okay, interesant. Shumë entuziaste, dhe kjo është prapo e potencoj... Ku janë ma shumë entuziaste, në fusha, në tribuna, tifos? Ot, në të dy aspekte jemi shumë entuziaste edhe si tifos, por sa i përket fushës, kom pas biseda edhe me media ndërkombëtar, edhe ata kanë qenë çdo herë të manitur se si një kombëtare ka qere, shkakton probleme disa kombëtare të mëdha me këtë entuziazëm, këtë sikur adoleshenti kur të hin që nuk din me rreziqet, nuk i bën shumë hesap. Njëjtë kemi edhe ne, ndoshta kjo shpjegohet shumë lehtë sepse jemi kombëtare e re. Po, e ka është diçka shumë pozitive në disa raste. Do të thënë, folëm për stilin e lojës, folëm për lojtarë që janë talenta, folëm për entuziazmin që e ka, po kësaj kombëtare, se që mungon diçka që nuk po arrin, ta shpërfaq vetën dhe të fitoj, qëfar është ajo që i mungon si pas jush? Durimi në shta. Durimi? Durimi, e... Durimi kjo, ma shumë edhe kjo tipike është shqiptare. Sakt, sakt është durimi, sidomos në futbol. Du të kesh shumë durim, ne po harojmë disa, edhe unë i pari, nuk e përjashtoj vetën në këtë analizë, disa raste jemi shumë kërkus ndaj këtyre djemve. Nështë ta jemi kërkus sepse jenë shumë talentum, edhe kjo është diçka që spjegohet. Por, ciklin e parë kualifikus kemi qenë shumë afër një kualifikimi që për neve kishme qenë historik. Kemi pas para, një fazë jo shumë të mirë, po prap ndeshja e fundit ka qenë shumë e mirë, edhe para fundit edhe pse humbëm, po jemi në rrugë të mirë saj përket kombëtarës, po flasë. Vesh na duhet durim. Durim edhe për krajet vazhdushme. Dhe një 50 vjetë. Do shta 50 janë pak shumë, se asun nuk benoj që duroj kaq, po jo, besoj që shumë shpejt. Dhe na kalon durimit gjithve. Besoj që shumë shpejt do të kemë rezultate shumë të mira. Po e them me ironi se e mira do të ishte të paktën për 50 vjetë dika në një kampionat. Shumë qenë shumë i knaqur. Faleminderit shumë. Çfarë karakteristika mendon se e kanë identifikuar babain tuaj, legjendën Fadil Vukrin? Si futbolist mendoj që njerëz që kam pa ma shumë se unë mund me shprej këtë, po ka qenë shumë i fuqishëm, ka qenë lojtar teknik, edhe në 16 metrë ka qenë i pafalshëm para golit, kështu, këto kanë qenë si pas, mu më ka ra shumë pak, du me thonë, me pa live në fushë, vetëm që ka ku mujtë me pane për gjirime, që edhe po ashtu në atë ku kanë qenë të pak ta nëse krasojmë me botën e sotme. Por këto jenë fjallë që i kom dëgju mas shumë ti, du me thonë, saj për këtë fushës. Gjithë kemi një loj konsensusi se ka kontribuar shumë për futbolin, sidomos kur ishte në federat. Sot, nëse do të ishte ati, aji i gjallë, qëfar do t'i pengonte si pas jush, nga ajo njohja që thatë se e keni si shok? Qëfar nuk ka shkuar si duhet në futbolin tonë? Zhvillimi infrastrukturës, po menoj që këtu nuk është vetëm problemi federatës, është problem edhe shtetëror, edhe komunal, është një sinergji që ndoshta nuk u kriju. Sot e kemi për shembull një derbi në Gjilan, i cili përmenden në për shumë vene në për Evropë, ku stadiumi është në gjendje të tmerrshme, janë të detyruar dy ekipet me luajtje në për... Luajnë Prishtinë. Në Prishtinë, në Ballkani Suarekës, për shembull, është i detyruar ndeshjet evropiane me luajtur në Prishtinë. Infrastruktura është brenga ime më e madhe sa i përket edhe të ardhmës. Sepse përveç stadionit Prishtinës, momentalisht nuk i kemi asnjë stadion tjetër i cili plotëson kushtet. Kjo është problemi. Okej, faleminderit shumë.